Përshëndetje nxënës, unë jam Fatmir Dervishi, mësimdhënës i lëndës së matematikës, për ju do të lexoj lëndën e matematikës klasa e 7 dhe njësia mësimore që sot do të prezentoj për ju është krahasimi i numrave të plotë dhe racional. Rezultatet e të nxënit për temë ose lëndë janë krahason numrat e plotë dhe racional. Literatura që do ta përdorni është libri i matematikës klasa e 7 dhe libri i matematikës detyrat të zgjidhura po ashtu klasa e 7. Krahasimi i numrave të plotë dhe racional. Krahasimin e numrave të plotë do ta tregojmë në mënyrë shumë të thjeshtë duke përdorur boshtin numerik. Gjatë krahasimit të numrave do të përdorim shenjat më madhe, më vogël dhe barazi. Po vizatojmë një bosht në të cilin paraqesim dy pika, pikën A me koordinatën 5 dhe pikën B me koordinatën 3. E dim që numri 5 është më i madh se sa numri 3 ose numri 3 është më i vogël se sa numri 5. Simbolikisht e shënojmë 3 më i vogël se 5. Klapa keni, lexohet, numri 3 është më i vogël se numri 5. Dhe 5 keni simbolin më i madh se 3, lexohet, numri 5 është më i madh se numri 3. Pra fillimisht, për krahasimin e numra përdorni boshtin numerik. Krahasimi i numrave të plot pozitiv. Pra kemi marrë rastin e parë, kur do të krahasojmë numrat e plot pozitiv, që do të përdorim edhe këtu boshtin si ndihmë, dhe në anën e majtë të ekranit kemi numrat 5 dhe 3, cila shenjë duhet të vendoset. Nëse analizojmë detyrën paraprake dhe boshtin, atëherë mund të themi se numri 5, numri 2, është më i vogël se numri 5, dhe vendosim këtë simbol. Pra do të jemi të qartë që simboli më i vogël, gjithmonë, shigjeta ose pjesa më e ngushtë shkon ka numri më i vogël. Ndërsa pjesa e gjerë ose e hapur shkon ka numri më i madh. 1 dhe 4, cili është më i madh ose më i vogël? Numri 1 është më i vogël se numri 4. Vendosim simbolin dhe numri 8 është më i vogël se numri 15. Në anën e djathtë kemi numrat 10, 4, 12, 7 dhe 16, 13. Vendosim shenjat. Numri 10 është më i madh se numri 4. Po përcjellim shenjën? Pra pasi 10 është më i madh se 4, atëherë pjesa e hapur e shenjës vjen ka numri 10. 12 është po ashtu më i madh se 7 dhe 16 është më i madh se 13. Poshtë kemi paraqitur dy raste në boshtin numerik, po vrejmë numrin 1 dhe numri 4. Po vrejmë që shenja është më vogël, që do të thotë se numri 1 është më i vogël se numri 4. Nëse analizojmë shembullin që 1 është më i vogël se 4 dhe në anën e djathtë që 2 është më i vogël se 5, po e përcjellim numri 2 më i vogël se 5. Nëse analizojmë boshtin, atëherë, vim në përfundim që të numrat pozitiv, sa më në të djathtë që shkojmë, numri pozitiv është më i madh. Pra vreni 1, 2, 3, 4, pra levizja prej anës të majtë në të djathtë shkon duke rritur numrat. Kur kemi rastet 1 më i vogël se 4, atëherë mund të themi se edhe 4 është më i madh se sa 1. Pra 4 është më i madh se sa 1. Rasti dytë që kemi është paraqitja e numrave të plot, por që janë negativ. Shembulli parë është minus 3 minus 1. Cili numër është më i madh, cili më i vogël? Të numrat negativ, duhet të kemi kujdes që sa më në të majtë që shkojmë, numri shkon duke u zvogëluar. Atëherë, mund të themi se numri 3 është më i vogël se numri minus 3 është më i vogël se numri minus 1. Pastaj numri minus 4 po ashtu është më i vogël se minus 1 dhe numri minus 12 është më i vogël se numri minus 3. Pa po vrejmë të numrat negativ, sa më në të majtë që shkojmë, numri shkon duke u zvogluar. Minus 4 është më i madh se minus 10. Po vrejmë minus 4 më i madh. Pse? Sepse numri minus 4, nëse e shikojmë boshtin, është në të djathtë të numrit minus 10, ose mund të themi se është më afër numrit 0. Mund të merrni edhe numrin 0 si pikë referuese që të krahasoni numrat. Minus 2 është më i madh se minus 20. Pse? Sepse numri minus 2 është më afër 0-s në krahasim me numrin minus 20. Minus 6 është më i madh se minus 18, edhe në këtë rast minus 6 është më afër 0-s se sa numri minus 18. Ose mund të themi anas sjelltas, minus 18 është më larg 0-s se sa numri minus 6. Pra mbani në mend,
gjatë krahasimit të dy numrave negativ, më i vogël është ai që është më larg numrit 0. Pra, ai numër që është në më të majtë krahasuar me numrin tjetër që krahasohet. Ose ai numër që është më afër 0-s është më i madh në krahasim me atë që është më larg 0-s. Pra, kjo rregull vlen për numrat negativ. Poshtë keni të paraqitur një shembull në boshti numerik. Provreni, numri -4 është më i vogël se -1 dhe është më larg se sa numri 0. Ose numri -1 është më afër krahasuar me numrin -4. Rasti i tretë është kur i krahasojmë numrat me 0. Numri 3 është më i madh se 0, po e vrim edhe në bosht. Numri 3, pra është numër në anë të djathtë të numrit 0, është më i madh se sa 0. Numri -3 është më i vogël se sa 0, shkon në të majtë, për se e keni të paraqitur. Ndërsa numrin 3 po e keni poshtë, 0 më i vogël se 3, ose anasjelltas 3 më i madh se 0. 0 më i madh se -3, ose -3 më i vogël se 0. Pastaj kemi rastin tjetër, +10 që është më i madh se 0, +5 është më i madh se 0, -5 më i vogël se 0, dhe -14 më i vogël se 0. Nëse i analizojmë gjashtë shembujt e zgjidhur që i keni në ekran, atëherë mund të përfundojmë se të gjithë numrat pozitiv ose numrat që kanë parashenjën plus, ose nga një nuk shënohet parashenja plus e dim këtë, janë më të mëdhenjë se sa 0. Dhe të gjithë numrat negativ ose numrat që kanë parashenjën minus, janë numra më të vegjër se 0. Pra mbani mend këtë përkuvizim. Mbani mend e kine të shënuar anësh. Në rastin e katërt, kemi marrë krahasimin e disa numrave, pra këtu s'kemi kufizime, a është 0, a është pozitiv apo negativ, dhe me këtë shembull do të kuptoni në përgjithësi si bëhet krahasimi i numrave të plot. -2 më i vogël se -6, falni, më i vogël se 2. 0 më i madh se -8. -5 barazë me -5. Nëse e analizoni boshtin, të cilin e kemi paraqitur poshtë, dhe ku po i vreni dy duar, pra njëra dorë është -2, dorë tjetër është e numrit 2, atëherë, kjo është një metodë e cila ju ndihmon tepër në krahasimin e numrave. Numrat që i krahasoni, vendosni në bosht. Pastaj, tek ata numra, vendosni dorën e majt dhe dorën e djath. Pra, dora e djath, dora e majt. Numri i cili është afër dorës e majt, gjithmonë është më i vogël se numri që është afër dorës e djath. Por duart mos i kryqëzoni. Ose mund të themi, numri që është e dora djath, gjithmonë është më i madh se numri që është e dora e majtë. Kjo është një mënyrë tepër e lehtë dhe thjeshtë që ju t'i krahasoni numrat dhe të vërtetoni saktësinë e zgjidhjes së detyrave. Për ju kemi paraqit disa shembuj të cilët ju ndihmojnë, +5 më i madh se -3, nëse vendosni gishtat, do të vreni që gishti dorës djathtë shkon te numri +5, ndërsa i dorës të majtë te numri -3. Dhe dora e djathtë gjithë mund të tregon numrin më të madh. +6 më i vogël se +12. Prapë nëse vendosni gishtat, dora e djathtë te numri +12, dora e majtë te numri +6, vreni që në dorën e djathtë ose te dora e djathtë është numri më i madh. -10 më i vogël se -2, po e marr këtë shembull, do t'i vendosni gishtat. Nëse dora e majtë shkon te numri -10 dhe dora e djathtë te numri -2, atëherë me të vërtetë vreni që te dora e djathtë është numri -2 dhe është më i madh se sa numri -10. +7 është barabart me 7, pra kemi thënë që kemi drejt numrit pozitiv të jashtojmë plusin ose jo. 12 është më i madh se 0, çdo numër pozitiv është më i madh se 0 dhe në fund keni 14 më i madh se sa 8. Mësoni të lexoni edhe anasjelltas zgjidhjet e detyrës. 14 më i madh se 8 ose 8 më i vogël se 14. Krahasimin e numrave mund ta bëni edhe në familje. Krahasoni gjatësitë e juaja me anëtarët e tjerë të familjes dhe do të vreni që nëse ti më të vërtet dukesh me trup më gjatë, atëherë edhe kur mot gjatësinë tënde do del numri që është më i madh në krahasim me familjarin tjetër që krahasosh. Nxënës suksese, shpresoj ta keni kuptuar një simësimore, miru pafshim në ligjëratën e radhës.